këto zgjedhje sigurisht janë zgjedhje vendore, por ne në këto zgjedhje e para njëherë flasim si asnjëherë tjetër me fakte. Me punë që janë në sytë të gjithëve dhe sigurisht që problemi këtyre zgjedhjeve janë kandidatët e vendosur kundër nesh nga dy individ që janë individet më problematik sot në Shqipëri dhe janë individet më problematik për Shqipërinë. Dhe natyrisht që ky është fakti më i rëndësishëm i këtyre zgjedhjeve dhe natyrisht që me këtë fakt ne do merremi. Ti marim gjërat me radhë në këtë që renditët. E para, thoni që kemi vendosur të bëjmë një fushat me shumë pak shpenzime, por dhe unë e besoj që mund të jetë një fushat e tillë nga ana juaj, por ama nuk mund të mos jetë evidente dhe është në sytë të gjithëve që portreti juaj mbulon Tiranën dhe besoj edhe të paktën akset kryesore që ne kemi shëtitur me makinë në rrugët nacionale, është pra portreti juaj që del si që shikojmë dhe këtu në studio. Dhe në këtë kuptim duket një fushat e personalizuar. Jo, nuk është më shumë ne dim Edi Ramën që shkon në për qytetet ndryshme të Shqipërisë se sa njohim emrat e kandidatëve për kryetar bashkie. Natyrisht, nëse do më ndiqni mua, do dini më shumë për mua, nëse do ndiqni kandidatët, do dini më shumë për kandidatët. Kur u shkoi në një bashki, aty janë edhe kandidatët, flasin kandidatët, flas dhe unë, po unë marrë vëmëndin më të madhe e pare. Dyta punës, vendosja e këti imazhi është pasqyra më do me thënë se e zgjedhjes që kanë shqiptarët për para sot.